Zoti Thaçi, mirë se erdhët. Mirë se u gjetu. Zoti Thaçi, u dhan qëndrimet për proteste në Somartës. Tani mbase është edhe më e rëndësishme të dihet çka më tutje. Në fakt, lëvizja vetëvendosja, AK-ja dhe Nisma për Kosovën kanë paralajmëruar se nuk do të heqin dorë nga protesta dhe se protesta e ardhshme do të mbahet të mërkurën e ardhshme me kërkesat e njëjta për shkarkim të ministrit Jablanoviç dhe për sjelljen sa më të shpejtë në kuvent të ligjit për Trepçën. Unë mendoj se ne duhet dalim përtej çështjes së protestës në kuptimin e vlerësimit teknik. Ne duhet vazhdojmë për kushtimet tona të prioriteteve që i kemi pasur si qeveria e Republikës së Kosovës dhe që i kemi vazhdimisht. Kërkesa të njëjta do të ketë edhe në protestën e smërkurës të paralajmëruar sot. Pra që të shkarkohet ministri serb Jablanoviç, pse nuk po shkarkohet Jablanoviçi? Kjo është në fakt pyetje jo vetëm e vetëvendosjes së AK-s dhe Nismës, por edhe e qytetarëve të tjerë jashtë opozitës. Një deklaratë e tillë është plotësisht e papranueshme çfarë ka thënë ministri. Unë vetëm duhet të theksoj se çështja më e vogël në këtë drejtim është ky problem, sepse këtë çështje do ta zgjidhin institucionet e Republikës së Kosovës, ndërsa se për këtë Trepçës nuk kanë asnjë arsye më të voglën as partitë opozitare që të flasin. Pikërisht, qeveria e Republikës së Kosovës e ka shpëtuar Trepçën nga falimentimi në momentet e fundit pas vendimit të gjykatës. Dhe vetëm për një votë kemi arritur në Parlamentin e Kosovës që ta shpëtojmë një votë më tepër, ndërsa qytetëri këto parti kanë votuar kundër. Por kur do të sillet në kuvend ligji për Trepçën, sepse kjo është kërkesë. Sot presidenti ka dekretuar ligjin për riorganizimin e Trepçës. Tash do të punojmë bashkëkarisht qeveria e Kosovës, kuvendi, gjitha institucionet e vendit, edhe minatorët do të jenë involuar përmes sindikatës së tyre, organeve drejtuese dhe ky ligj duhet i vullnetit të minatorëve i Trepçës për shtetin e Kosovës, për qytetarët e Kosovës. Thatë se qeveria do të merë një vendim për këtë qështje, do të mund të ndodhë diçka para të mërkurë, sepse si pas organizatorve të protestës së më hershme, u tha se po të kishte vendosur Kryeministri Isa Mustafa që ta shkarkon të Jablanoviçin, pamjet e së martës nuk do të ndodhë një fare, sepse nuk do të kishte protest. Unë mendoj që organizatorët e asaj proteste të dhunshme, më së paku ka interesuar çështja Jablanoviç, por më tepër ka interesuar agjendat politike. Kryetari i Aleancës për Armeninë e Kosovës e ka dhënë një mundësi të tillë se zgjedhjet të reja do të mund të ketë në qershor, pasi sipas tij koalicioni PDK, DK dhe Lista Serbe nuk do të mund të qëndrojë as deri në qershor. Theksoj edhe lideri i AK-s edhe i Nismës që në futën këtë lojë, mezi po presin me dalë, qohëm se si, unë e vlerësoj për kushtimin e tyre të mëhershëm për vendin, do të ndihmojmë që do të ndihmojmë që dalin prej kësaj situate të pakëndshme që se kanë para mendose ku po. Futen si do që të jetë, mesazhi im është për gjithë spektrin politik dhe institucional edhe qytetar, të kultivojmë unitetin politik dhe qytetar, solidaritetin në ndërsjell, të investojmë për shtetin, nuk kemi kohë për të humbur, çdo gur i hedhur mbi institucionet e vendit, mbi policinë e Kosovës, është gur mbi shtetin. Nuk dëmtohet kundërshtari politik me gur, përkundërzi sa më tepër që hidhen gur ndaj institucioneve, sa më tepër që ushtrohet dhunë, aq më pak vota do të ketë. Nërsa zoti Radini e ka qelluar muajt, por ka arrit të përmend vitin. Zgjedhjet do të bëhen në qershor 2018. Do të shkarkohet ministri serb Jablanoviç apo do të jap dorëheqje në fakt të ditë para se të bëhet protesta e smërkurës? E rritheksoj, institucionet e Republikës së Kosovës do të punojnë sipas kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës. Lista Srpska në institucionet e vendit është në bazë të kushtetutës, së drejtës kushtetuese dhe të partneritetit qeverisës, prandaj kryeministri Mustafa do t'i merë vendimet në përputhshmëri me përgjegjësinë kushtetuese, ligjore dhe politike.